Nazirin, kryshefja dhe t'ishte i zonën, nuk ishte mundësi, në fakt dy ditë jam konë, pas më tëmë dhe botmove, edhe me të me i tregu në një kërkesën një akënaqu tash me isëm, dhe në realizimin e kërkesën atonë. Dërisa jena në një kolëm të sema shto, një konë të numër e kina, një menagjer e kina, se një kryshef, nëse kështu e qënë ne, dërisa 1.170 punëtorë marrin, 1.150 punëtorë, përse mështë marrin paga të njëta, për jetojnë gjithë në një familje, ashtu, trepqa e menagjën, kisni të katacionin, trepqa bënë shqytje, trepqa në furnizën, edhe pagat, mendojna e që qartë, jenë në drejtë. E qartë, pëse mendojnë, Zotë Zymiri, se janë bërë këto ndarje, edhe a kini marrë ndonjë përgjigje nga menagjmenti juaj saj përket kësaj? Kja ndarje nuk është kja ndarje që nëse thëmë një mujë ose një vetë, kja ndarje është që nëse 3 vjetë, më pëthëmë kështë shlirë. Nëse kja nuk është ndarje që është bënë një ditë një mujë ose një vetë, ose po kja që nëse 3 vjetë, po që në kam rëmtu edhe kryeshef atyre drejta tyre nëse mund të që i kështë, që do dhe bëjmë kërë se kam, asë menzën se kam, njerë kur ka qenë asë një më kollon, ishtë drejtori, ka mojtë një mujtë qitë, dy mujtë dhe të hapër me, dhe në kam shenë, në kam qitë do pare, se këtë së në më hajtë, do mjetë, në kam qitë, o marveshja e fundit ka qenë me kryeshefin dhe në vordin që menza më qenë për shujta, për punëtor, po mjetët që në konë dedikume për shujtë, mos më ndalë. Ato jë ndalë, edhe punëtor të jenë rëvërtu me kësa. E qartë. Po, në anën tjetër, a e një vizituar sot nga ndonjë zyrtar shtetëror? Jo, kërkosh. Ja, në shtetë halon nëse në këna punë me menagjmentin. Po. Qërse këta menagjmentit nuk ndërmarë në ndonjë mos, atër njëve, na jena të obligumë, me vazhdu, me gjithë drejtën tonë në një familje. E qartë, po atër diri kur me ndonjë se do të zgjasë greva? Alo, e tash... Tash njërë në pëntërsh, tash jena të revërtu në gjithë me këtë që ka ndodhë, pa realizimin e këtësa, da jetë problem në vazhdu puna, na nuk jena konë, kur për grejë, në që një vetë këm pritë, më qenë menzë aftë, sa një një pari që e këmarë për inisiativë, normal me bashkë bisedim e shumë të vikë punës, o në tash edhe njërë e këm pasë, o, fër e këmarë si obligim kështë, edhe ka qenë që rrësht një vitë ka zgjotë kjo përqetë. Edhe kërë bësë super, me gjithat mirët, atër ka atër që nga përntun, bordi edhe kryeshefi, së kryeshefi më ka pritë gjithë mirë, gjithë më ka përntu, edhe realizoj, po më në fund, ajo dimë që ka dështu, gjoja në përpesis... Pse dështoj? A ju dhanë do një arsye se pse dështoj dhe nuk u realizua ashtu edhe si që ishit marur vesh? Ashtu si që kanë thënë? Po, unë e më në kryetarë të sindikatës, po këtu kam shku edhe si punëtor i shesht, së mund të themë, aldim në nëse mund të themë kështu. Po, a ju ka premtu vetë, kryeshefi, nëse dëmë që dhe themë në debat drejt për drejt, mund të klasë me të edhe me bordin, edhe bordin dhe këtë semë. Që menzat dhe të hapet për parët nuk dhe të ndonë. Mjetët, ato që këna pasë të shujtë dikon, kanë qenë 92-3 evre në këve fundit, se këna pasë një 5-6 vajtë, po në këve fundit në e ka rritë, nuk më hojë ato që në e ka në...